kanë dhënë fund një obligimi të rëndësishëm fetar dhe po i gëzohen festës që vjen pas Bajramit të Madh. Por ka edhe një detyrë që besimtarët musliman duhet ta kryejnë patjetër. Për dallim nga Ramazani që duhet mbajtur çdo vit, kushti i radhës dhe i pastit në fen islame është obligimi patjetërsueshëm, të paktën një herë në jetë. Ata që e kanë ndërmend të shkojnë në haqë, tashmë kanë bërë planin. Janë regjistruar në Bashkinë Islame të Kosovës dhe gjëja e parë konkrete që duhet të bëjnë është vaksinimi, një masë preventive mbrojtjes nga çfarëdo infektimi të mundshëm. Nuk është zor dhe durohet edhe nga të moshuarit. Hysen Matoshi ka kryer punë me vaksinë, duke qenë se do të jetë njëri nga haqjinit të Kosovës. Me vete, për në vendet e shenjta ka vendosur Tamara dhe baban e tij. Pak ditë para se të nisen, ata dy, por edhe bashkutarët e tyre nga Kamenica, do të jenë subjekti një rituali të vogël në këtë qytet. Oj, gjithë me shërshëm, na bëj të mundur neve që të kujtojmë ty në kënaqësit dhe në vështërsit më të mëdha e haqinjive me gjuën e tyre duke thënë Allahu me lebej. Këtu po bëhet duaja haqinjive. Në xhamin e qytetit, ata do të dëgjojnë nga një hoxh me namë se cila është rruga edhe më me namë dhe mbase më rëndësishmë janë në jetë që po mësujnë ata. Kujna ju ka bo farz haqi në këta tre muaj, ta shka po bëhet? Fela refefe, uvala fusuka, uvala gjedale fil haqi. A i mos ka nevoj me vetë me lypë se të fa, a me shku, a mos me shku. Me marë mendim apo vendim prej dikur, po vendos vetë, sepse drejt për e drejti Allah i po të thirë, rëvla. Po të thirë dhe ato një mërë njëherë, elhamdullah për Allah i të mëllu shumë gjellë dhe alë. Një mërë njëherë. Po valla, jësë kom shpi hala, jësë kom kere, jësë kom martese, të thamë, thash. Haxhi është një obligim që duhet ta kryejnë të paktën një herë në jetë muslimanët e rritur, që janë të shëndoshë, kanë mundësi materiale për të mbuluar shpenzimet e nevojshme për këtë detyrë, ata të cilët janë të lirë vetë e që edhe rrugën e kanë të lirë. E ai që niset, ka një varg rregullar që duhet ndjekur. Udhëtarët porositen se gjëja kryesore që duhet pasur me vete është durimi, duke ditur se atje ku po shkon mund të ketë ndonjë të lash, pasi në ato vende janë edhe 3, 4 ose 5 milion haxhin të tjerë si ai. Krejt 2 miliona, 3 a 5 e sa janë, unë e jam ai një, një delegat, prej delegatëve të Kosovës, që e mardhëm. Prej me mosur unë i hisë se asë ju guti, asë ju shaj, asë ju vjerë, po shkatë kom mundësirë, ju një moj. Me këto, i ke siguru të tjertë, mos me ingatru. Por mas pari e ke sigruar në vetë vetën se edhe ata tjerët e kanë qëtë porosi. Dhe po që se i kryen krejt këto obligime që u a tha Hoxha në Kamenic, atër haqin që kanë dhënë 3.000 euro për këtë rrugë do të fitojnë shumë nëse misioni i tyre i kryer është pranuar. Shpërblimi i haqit o vlazën është të gjenneti, Allah i nasib në boftan le. E nëse është puna të gjenneti të një, qka ka të mirë të dy njësë në krasin në gjenneti? Haqinjët të cilët dëgjuan krejt këto që i tha Hoxha, sigurisht se tashme din sak për ku nisën, por nuk marrin rrugë pa u bërë dua për ta, nga tjerët që nuk e patën fatin e njëjtë. Gjithkush ka qef që personalisht t'i uroj për rrugë që kanë mësyrë. Do një këshill për ushqim nuk është e tepër. Ushqim për që jam, sa me marrë ushqim, me marrë shumë, me shku poshtë, me mirë shumë pa ushqim, në të marrë njën që të rrugë kujtesë për pas me tijim. Fakti se tashti jam pëthuaj se gati për rrugë, është emocionues. Kërë jam koni vogël, këm pas dëshirë, ka shkëshën në haqilert tjerë, më të vjetër, unë isha i rjetë herë, haqilert e parë kërë kam shku, unë e këm pas, dikun ka 16 vjetë, kërë këm qëllu në datë haqive, atëherë, këmë thonë o Zotë, ma bjej mungë Zotë, në e herë me njësë të atë rrugë. Më ka bëllu fati, shëndetit që ka më ka vonë Zotë dhe atë pasoni që më ka vonë Allahe. E këmë një tash obligim vetëm për më shku, për në haqë më njësë të këtë rrugë. Hyseni, drejtori Institutit Albanologjik të Prishtinës, e ka krejtësisht të qartë pse po shkon në haqë, pavarësisht vështirësive fizike. Zemra e dënë, dhe zemën i besimtarit mirë fillt, do të thotë besoj që gjithmonë ka një tendencë ka ajo që të kryje dhe një obligim
fetar, si kundër është haqi. A e di si qëfar duhet të pres nga projekti ti që bëhet vetëm për Zotin një? Dë mos pres që të jem me i pasur në planin shpirtëror. Jam bi 860 kosovar si Hyseni që e kam bindur vetën se u ka ordhur koha kur mund të kryen obligimin e pesë në Islam. Ata do të udhëtojnë në 4 grupe për në Medinë fillimisht e më pas në Mekë. Të parët janë gati të nisën nga aeroporti i Prishtinës. Me ta, është edhe miftiu i Kosovës Naim Tërnalla. Ai duket i kënaqur me gjithçka është bërë rreth haxhit deri në këtë moment të nisjes. Kanë që kemi mundimet natyrave të ndryshme, nga se është një tur me madhe njerëzish, por me gjithatë jemi organizuar mirë dhe besoj që do t'ja dalim mirë, që haxhit jenë të kënaqur, të mos një lodhje të shumë të ngjashme. Deri vonë, haxhi është parë si një obligim që duhet kryer vonë në moshën e njeriut. Por, gjërat tashmë kanë ndryshuar. Medinën, Mekën, Arafatin, Myzdelifën dhe Minën po i mësyjnë me të madhe dhe të rinj. Në mesin e tyre është edhe basketbolisti Fari Breca. Po normal, për Kosovës është pak më ndryshe. Nuk kem pa me pa haxhit rinj, po inshallah jo të undru kjo mentalitet edhe kjo mendim se haxhit gjithmonë më shumë kanë më vështirë kur janë të vjetër me i kryer edhe obligimet edhe më dhon hakun haxhit në mënyrë. Megjithatë, pleqës janë shumicë në grupin e haxhinjve të 2011-s. Ilas Dragusha nga Prugovci i Prishtinës është më i moshuari nga 860 udhëtarët e Kosovës. Si ku pas rënë, ta shumë merë rënë, po ta që më shku pak i vjetër, po se një që jëmë që ka që vjetër, se jëmë i fort. Po më dyro këtë rënë në shumë se zëtë i darujja për kësë si me gjithjetit në kondë. Shumë mirë. Për dalim nga më parë, kur shkuare në Arabi mërë të javë të tëra, ta shti haqjit më rinë atje për 4 ose 5 ore shumëta. Për shkak të luftës në Siri, si vjet në haqë shkohet vetëm me aeroplan dhe udhimi me këtë mjet është komfort. Dikujt i rastis që pos haqjit edhe hipja në këtë mjet udhimi të jetë përvojë parë. Era para është edhe në aeroplan, era para është edhe në haqë. Në falenderoj përëndis që ne kam mësuar këtë rrugë, në shala zhoti në pranën të gjithve që jemi këtu, gjithve që shkojnë, gjithve që kanë qenë përpara. Pas 4-5 orëve fluturim, haxhin zbresin në aeroportin e Medinës. Këtu do t'u nështrojnë kontrolave nga autoritetet dhe në këtë pik atyre u merën pasaportën. Për pritjen e haxhinve, këtu kanë dalë organizatorët nga Bashkia Islame, të cilët kanë ardhur këtu më herët. Por në aeroport janë edhe student kosovar që ndodhen në Medinë. Ata nuk janë pak, sikur që janë të shumtë edhe punëtorët e krahut në këtë qytet arab, që për sezonin e haxhit vinë këtu nga vendet e varfra përreth Arabisë Saudite. Kur valizhet janë siguruar në një variant interesant, merret rruga për në hotel. Në Medinë ka filluar të zbres muzgu. Haxhin mbrin pak pas akshamit në hotelin ku do të qëndroj. Akomodimi është një procedurë jo gjithashtu e lehtë. Duhet pritur derisa organizatorët të vendosin krejt haxhin në përdhoma ku do të rrinë 10 ditë. Qëndrimi në Medinë nuk është obligim, por të gjithë besimtarët vinë këtu për të parë dhe për të kënaqur me vendin e dytë më të shenjtë të muslimanëve. Ky qytet është i rëndësishëm për shkak se këtu mori havi Islami si fe në shekullin e 7. Qyteti atëherë duke i kështu. Medina ishte një vend me disa fise të përziera që jetonin ndërmjet kodrave.
Pejgamberi Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, erdhi këtu pas ftesës që u bën nga banorët lokal. Kjo ndodhi 13 vjet pas thirrjes së vazhdueshme për në fen islame që ai po bënte në Mekë pas sukses të madh. Ai ishte i detyruar të vinte në Jethrib për shkak se Mekka, qyteti i tij lindjes, po paraqiste rrezik të shtuar për të, familjen dhe shokët. Dhe hizretin pejgamberi e bani masi që morë lejen nga Allahu që të vije në Medine. Dhe po në këtë vend pra filloj që të lëlizaj islami. Gjithashtu duke pas parasysh se Medinasit njifeshin si njerëzi të but, njerëzi të afërt me të cilët mund të bashkëpunoj pejgamberi alayhi salam. Pritja për profetin dhe muhaxhirët tjerë të ardhur Mekas, që u bën nga Medina si vendas të njohur si Ensar, ishte thelësore për suksesin e misionit të tij të shenjtë. Pas disa ditëve, zbret brenda qytetit edhe fillon me ndërtu xhamin e pejgamberit alayhis salam, të cilën po ashtu jemi fal për këtë ditë. Edhe në të njëjtën kohë e bëm çështjen e vllazërimit më shkurt, do thotë, në mes të Ensarëve edhe muhaxhirëve. Do thotë muhaxhirët që ishin nga Mekka edhe ensar që ishin në Medine, e të cilët vërtet me këtë akt ndodhi një vllazërim i cili nuk mbahet në mend në histori të këtë ndodhë. Muhamedi alayhi salam u vendos këtu pas hijretit apo shpërnguljes që bëri nga Mekka dhe kështu dukej pak a shumë shtëpia e tij. Një pjesë e këtij objekti më pas u shëndrua në xhami. Këtu vinin besimtarët e pak në fillim dhe më pas të gjithë ata të tjerë që interesoheshin për Islam. Vendi ishte bërë një farqendër për të nxënë dije dhe atë jo vetëm në fen Islam. Xhamia do të zgjerohej në vazhdim shumë herë bashkë me qytetin. Medina u zhvillua më pas dhe u shëndrua në një qendër të rëndësishme të botës. Faltoria e profetit do të marrë këtë pamje dikur. E tash, ajo duket kështu pas investimeve që këtu ka bërë mbreti Arabisë Saudite Fat, i cili ka vendosur që vetën ta quajë shërbëtori dy haremeve, këtij pra në Medinë dhe atij tjetrit në Mekë, Qabes. Ky vend zë deri në 1 milion pelegrin në një vakt namazi dhe është pothuajse plot gjatë gjithë kohës. Këtu haxhin vinë i falin 5 namazet, duke filluar me sabahun. As-salatu khairun min an-nawm. Nuk mund ta paramendon asnjë haxhi që vjen nga të katër anët e botës që eventualisht ai vetëm ta kryen dohat obligimin e haxhit në Mekë, edhe ta harron peshën e Medinës, ta harron dohat rëndësinë që e ka luajt pra apo që e ka pas Medineja në historinë islame. Mbreti është kujdesur që musafirët e shenjtë të mos i kap vapa, qysh pak para lindjes së diellit, në oborrin e xhamisë krijohet hija. Vapa e madhe thejet edhe ndryshe. E për të qenë më freskët edhe brenda, ka një sistem të veçantë që bëhet nëpërmjet këtyre shtyllave në për të cilat kalon ajri ventiluar. Për më tepër, edhe mbulojat janë lëvizëse për të shtuar freskinë ose për të lënë diellin të lëshojë rrezet e tij brenda. Xhamia ka një stil të veçantë ndërtimi. Për jashtë ka 10 minare, lartësia të cilave shkon deri në 100 metra. Thelbi i saj është kjo kube. Në fakt, kjo është pjesa e vjetër origjinale ku pejgamberi kishte edhe shtëpinë. Hapësira ku dominon ngjyra gjelbër quhet Rauda, e cila ndryshe quhet edhe bashkia e xhenetit, sipas një transmetimi nga profeti. Besimtarët presin në radhë për t'u falur në të, duke shpresuar në sevape të shumta. Por preferohet sidomos për haxhin të moshuar që këtu të shkohet dikur pas mesnatë kur të ketë më pak njerëz. Çatë si kesh, çatë në trohës, të të thonë dje. Tu pëthon mos e gjeni ti çatë. E tu kush gori Muhamedi alayhis salam. Ti më vaje. Pa shumë njerëz janë veç edhe pak ti për kë ajo. Njëri më kemi shku shpirti çatë. Në përvetë shumë shoj veç Brita një herë, po bëti o vasë një jasë anina, ajo ke gabi për një. Xhamia ka edhe një vend shumë të veçantë. Bëhet fjalë për këtë pjesë ku ndodhet varri i profetit dhe dy prej katër kalive të parë, Ebu Bekri dhe Omerit.
Rekomandohet që kjo pjesë të vizitohet sa më tepër dhe varet të përshëndeten me selame për të tre, e në asnjë mënyrë nuk lejohet që nga ky vend të kërkohet ndihmë. Vlera faljes në një vakti këtu është e madhe. Pejgamberi Muhammed, paqja dhe mëshira Zotit qofshin mbi të, ka thënë se një namaz këtu vlen sa 1000 namaze në xhami tjera. Falja më e mirë se këtu është vetëm në Çave, ku një namaz ka sevapet e 100.000 namazeve në vende tjera. Kosovarët tashmë e dinë këtë dhe përpiqen të mos lënë asnjë nga 5 namazet e ditës pa i falur këtu sa ndodhen në Medinë. Në gjashëm po veprojnë edhe këta haxhin që kanë ardhur këtu për akşam, namaz i cili vjen pas pak. Duke qenë se falja këtu ka sevape të shumta, imamët preferojnë të lexojnë sure të gjata teksa udhëheqin me namazin. Gjashëm veprojnë edhe në kohën e jacis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Falja në këtë vend si ky, pa dyshim që përjetohet thellë. Të gjithë haxhin që vizituan xhamin e profetit në Medinë, përjetuan emocionet të mëdha. Por, po të ishin në këtë pozitë, emocionet e tyre do të ishin shumë fishë më të larta. Por nuk është kjo e gjitha që ofron Medina. Historia e Islamit ka dhe gjurma tjera në këtë vend. Haxhin të Kosovës do të mësojnë edhe për to së shpejti. Organizatorët kanë thirrë këtu në hotel një tubim për të folur rreth udhëtimit të rëndësishëm që do të bëhet një ditë më pas në disa vende historike rreth rrotull të qytetit. Për këtë nismë, duhet pak frymëzim. Të tubuarve, para prakisht do të thuhet diçka në lidhje me haxhin e që lidhet edhe me vizitën e një dite më pas. Është ibadet i cili përfshin në vete edhe lodhje fizike. Të se qati nuk pat lodhje fizike. Ki pare, ki janë materialet të forte e të se qatin lodhje fizike nuk ki. Ekskurzioni disa orësh nis me vizitën në Kuba, një fshat i vogël, shumë afër Medinës në të cilin u ndërtua xhamia e parë në historinë e Islamit. Udhëhesit kryesor duan rend në këto tim. Që të formi vjen, do të shkojmë me një rreth, nuk ka nevojë me ty. Haxhinjët ndahen nëpër autobus duke i bërë bashkë ata që vijnë nga një komunë ose disa që janë afër me njëra tjetrën, nëse ata nuk janë shumë. Këshillat janë të domosdoshme duke ditur se në vendet që do të vizitohen mund të ketë shumë njerëz. Se cili shokun e vetë, ma në menë kënë e kini ullun. Që nëse pështilët dikush, atëherë presim dhe sa të na vjen të gjim. Edhe autobusin ma në men, autobusi jonë është numër 3. Rrugës për në Kuba do të flitet për rëndësinë e kësaj xhamie. Ato do të falmi dy rëqate, të jetër me zetë për hirë të xhamis. Imon, kjo është xhamia e parë të cilën pejgamberi alayhissalam kar prej Mekës, kur është shpëngul, kur ka bëjë hijret. Kar prej Mekës dhe këtu është vendosë dhe këtu është ndërtuar xhamia e parë, do më thonë, në hyrje të Medinës.
Ardhja këtu del të jetë një sevap i madh për haxhin. Xhamin e Kubas, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, ai cili merr abdes dhe vjen dhe viziton xhamin e Kubas, e ka vlerën sa me kryer një umre. Andaj edhe neve Allahu na ka dhëruar që kemi ardhur në këtë vend, dhe inshallah do ta vizitojmë, do të bëjmë dy recitate dhe inshallah do të shpërbejmë te Allahu sa një umre. Ligjeratat tjera për këtë vend historik nuk mungojnë. E kanë prit me dajre, me daule, me ilahije, me kasidet ndryshme pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem. Qëndrimin e parë që e ka bon, pejgamberi aleyhi vesellem ka qenë këtë fshatu, fshatin Kuba. Xhamia e ka marë emnin si mbas fshatit që është quajtur Kuba. Kur mbërri në Kuba, haxhin të kënaqën duke shikuar vendin ku ishte bërë para xhami në histori të Islamit. Ajo, tashti është ndryshe dhe e bukur. Dy rekatet e rekomanduara falen me përkushtim. Pjesa tjetër e kohës, rreth gjysmë ore, është për ta kënaqur syrin dhe shpirtin. Falënderoj Allahin që më ka mundsuar të arrijm këtë vend në vizit. Kjo xhamia pejgamberit e parë ku ishte, na ishim shumë të kënaqur që na mundsoi Allahu t'i falem dy recitat. Pas Kubas, radhën e ka një vend tjetër historik për Islamin. Bëhet fjalë për kodrën e Uhudit. Vend ky ku zhvillua beteja një orë me të njëjtin emër. Udhëheqësit e kanë për detyrë të tregojnë atyre që nuk din për këtë vend, se çfarë në të vërtetë pati ndodhur këtu. Tani jemi duke shkuar në kodrën e Uhudit, këtu që është zhvilluar një betejë pas luftës së Bedrit, se muslimanët e fituan. Dhe në këtë kodrë, në këtë betejë, në fillim muslimanët ishin 1000 veta kundër kufarëve pa besimtarëve që ishin 3000 veta. Pastaj dikun 300 veta dolën nga radhët e muslimanëve që ishin munafikat. Nuk është i tepërt, edhe ndonjë detaj shumë i veçantë i kësaj beteje. Andaj edhe në këtë moment kur kanë rrahë shahid, nuk ka pas me çka me embulu gjenazë. Në këtë vend, pa të nërën 70 dëshmorë që njën si shehit, përshka këse u pat luftuar ashpër. Muslimanët, të prirë nga profeti, kishin avancuar pavarësisht se ishin shumë më të pak në numër. Por ndodhe diçka papritur që i bëri ata të humbin. Muslimanët këtu kanë qenë duke fitu. Dikon 90% frontit veç e kanë morë dhe i kanë shpartalu më shrekt Kurejsh. Mirë po problemi ka qenë të shizetonë. Cilë pejgamberi a.s. i ka thonë mos e lëshoni frontin edhe pozitin që e keni për asë një çmim. Shqetarët habiten mas prej së luftës edhe e lëshojnë frontin me përjashtim të komandantit tina me 50 vit. Edhe ngojnë me marë ploqken e luftës, Halid ibn Velid i cili ka qenë halo moshri Kuresh, e sheket dobësit besimtarëve dhe i shkon prapa shpindës me kalorësi, edhe mas spori shpartalon shqetarët. Më pas taj, i hinë edhe ushtrisë muslimonë prej shpindës, edhe vetë pejgamberit të Allahut, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, i rrezikohet jeta. Bile, luftëtarëve që po bënin betejë për Islamin, u ishte thënë se ka pësuar edhe lideri i tyre, profeti vetë. Ka rjedh gjak nga trupi tina. Sa që në Medine, qytetin ku pejgamberi alejhiselatu vesselam ka gjetë rehim, është përhapur lajmi se Muhammed alejhiselatu vesselam ka vdekur. Është përhapur lajmi se Muhammed alejhiselatu vesselam ma nuk është mesin e tyne dhe shumë musliman nga ky moment kanë sakrifikuar edhe ato çfarë kishin në Medinë, familjet e tyne dhe çdo gjë, vetëm e vetëm që të ngritet Islami. Për ata që nuk e din, në Uhud u pati vrarë edhe vetë haxha i pejgamberit, Hamza. Varri i tij dhe të tjerëve tashmë ndodhet këtu. Kena orë me vizitu këtë vend, me përkujtu pak
ngjarjen që ka ndodhur në Hud, luftën e cila ka ndodhur këtu. Edhe mi përkujtu sa më shumë sahab të cilët kanë ra dëshmor këtu, Hamza, edhe kë Musab ibn Umeri, edhe gjithë të tjertë, edhe mendoj kjo është një ndjenjë ashtu që nuk mund është ashtu me përshkru. Qëndrimi këtu emocionon kosovarë. Ma herët kemi pa në përmes televizorit, kemi dëgju mirë po, me vetë kërë përjeton njeri, jemi një knasësi ndryshe. Në këtë ditë vizitash, haxhinjve u kërkohet të përjetojnë maksimalisht ato që po i shohin. Tu ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kamet i kanë shkuar së bashku me sahabët. Andaj vëllezër duhet me ndi këto vende që janë të shenjta. Ju bëjmë rigja. Për hijet Zotit xhelaluhu, se nashta një herë në emër kanë ardhur këtu, ku më ditë a vini apo nuk vini më këtu. Në radhë është vizita një vendi tjetër me rëndësi të madhe historike. Për xhamin me dy kible. Tash jemi të shku në xhamin mesul kibletejn, apo xhamia me dy kible, që pejgamberi alayhis salatu wassalam së bashku me sahabët janë falë dikun 16-17 muaj në drejtim të mesul aqsa. Në momentin që thonë dietarë ka qenë në namazin e shëndis dikun ka rekat i dytë apo i tretë, i ka ardhë vahji shpadi që të drejtohet ka mesjidi harami, ka qabja. Sepse është edhe ajeti kuranor që Allah u thot në Kuran, po të shojmë ty vazhdimisht që po e këti në fityrën ka qabja. Kjo pamje tregon drejtimin e mëhershëm të kibles ka Jerusalemi. Për dalim nga Kubaja, falja këtu ka sevapet e zakonshme. Edhe kjo llogaritë të jetë njëra nga xhamit e bukura të zonës. Me qëndrim në këtë vend, përfundon vizita vendeve historike në Medinë dhe haxhinjt kthehen në hotel. Në fakt, ata kanë bërë disa ditë këtu dhe pothuajse janë ambientuar me kushtet. Buka këtu servohet dy herë në ditë. Mëngjesi është nga ora 8 deri në 11, kurse darka nga 18 deri në 21. Komentet për ushqimin janë të ndryshme. Ushqimin janë të prijë këtu shumë që asë 18 minatori ka posë mbi noti 3 që shumë shveti ka kërnë. E këtu ko edhe këtu bëndë të amdulla, ves me prit ka 3 orë hazit këtu, për një kafshat bëhë nuk është në regull. Ushqim nuk e në regull, shumë mirë, po kalojnë mirë, në regull. E ushqipën a pëlqenë, kretë, shka ka nevoj për një familje, shka ka më shpjë dhe to shumë mirë, në regull. S'kemi ku gjohë, sa në kohën ku gjohë, shko është mirë tash. E komentit janë të ndryshme edhe për banesat ku haxhinjt rinë dhe flanë. Dikujt i ka rënë hise të jetë me tre veta në një dhomë dhe kjo nuk paraqet fare problem. Sa i përket kushte më të mira zvesër që direj me sa të ka pash dikush.
xhamin Muhammed Ali Selam shumë afër kemi, vetëm 10 minuta. Ushimi shumë i mirë, besoj që ai që thotë nuk është mirë, besoj që asë në shpilu këko ma mirë, po duhet me të regu realitetin. Fese va un alejhime enverëtehum en lem të nëzërhum la ju minu. Inne ma të nëzërhum me në ta ve në këtu mu. Inna nahnu nuhjil me ta ve në këtu. Si përka, ujtë si përka, kreveta si përka, këta haqi që i kam mullë aty, mo në në shishka së përka veç me konë vetë. Por jo të gjithë, kam fatin të jenë të akomoduar në një hapsirë si kjo, që edhe banjën e ka fort të mirë. Në këtë dhomë janë hiqë më pak si 7 veta. Dhe ajo nuk është e vetë mja me kaq haqin. Qështë e jenë apësui për haqë, na duhet me marë do obligime edhe matë mëdhaja që kemë pasë, saj na kanë në Kosovë. Kështu që na po duhet me duruë dhe zonat që me të vërtet jenë pak më të shtira. Si për shembull banimi në një dhomë 7 vet, shihet se çfarë kushte janë. Kështu që na vjen çdo mëngjes, çdo mbrëmje duhet me lyp te njëri shoqi që ai ka nën teshat e te, an ka nën teshat e tua te une. Pak me hjeka e pak me qef, haxhin do të vazhdojnë qëndrimin në Medinë. Duke qenë se këtu nuk ka shumë obligime pos namazit, atyre ushtën që këtu të kryen blerjet të cilat e kanë dërmend t'i blejnë. E hedijet nga haxhi janë pjesë pothuajse obligative për secilin që e ka marrë këtu. Bilet qysh para nisjes janë darë fonde e inkas për këtë gjë. Një përsen për qitua, për një për me euro, për një 500 euro, për bo një. 500 euro? Për, për 500. A janë shumë, a janë paka? Mesetore, mesetore, pak si janë, për kohë ma shumë që i hargjitin. E, am ka uzanë, pse i blenë, po qao që... Këto është mja qërë shogu që e në konë shenë që ka orë mund për cilë, më thonë rruga morë, për në hargjë që e morën. E ta shumë një adhoni pak shizë dhe, kusë pësë marë, edhe do shaminja për grojnë ato, për femna, do për thminë, në bilizyk, në diska, në... E pse në fakt dërgohen dhurata në Kosovë? Samo što sam ja ovdje došao na najbolji deo sveta i gdje sam uspeo da doživim, da obavim dužnost koju svaki ne može da stigne. Eto, hvala Allahu, mi smo uspeli na to. Por dhuratat nuk mund të blijen gjatë gjithë kohës, as këtu në Medinë, as kur të shkohet në Mekë. Po sasërisht jo kur falen namazën. Dyqanet këndej pare mbyllen ose mallrat mbulohen gjatë kësaj kohe. Kjo tregon se ato për pak momente nuk guxojnë të shiten sepse këtë ndalon ligji. Ata që kapin duke bërë tregti në kohë namazi, ndëshkohen me gjoba. E shumë për i haxhinve, veç më kam blerë qysh në ditet e para në Medinë diçka që e mbajnë për vete, sa që ndrojnë këtu në Arabi. Bëhet fjalë për këtë lloj veshje. Shumë ma letë, jo, shumë jam qaqë letë që nuk mui me të regu me fjallë. Shumë mirë ashtë. Qëllimi i veshjes tonë, i veshjes që ti galebije, nuk është zhjotë e vetëm është ma komode, edhe i përshtatim kësaj temperaturës që është edhe që është nuk ka nëj diqka tjetë nëj qëllimi ose nëj mundicit. Për ma letë, mu falë, për me usuhe, për shumë, se përdu të me jetë shumë me në kryo obligimet, e me letë me këto. Edhe së... E më shpikur të tesha, kemi majto, a kemi në këpi tesha vetë ula që të... Jo, kemi vesh tesha dhe mija, prapë për të më shpikur. Se është me letë, ose jo qëndrimi këtu, më së mire e din mjekët. Një ekip medicinali përbër nga 7 veta, është sjell nga Kosova për të kujdesër për haxhinjët. Ata po kanë punë. Pikrisht sot kanë filluar ndërrimin prej orës 8 deri në orën 10 dhe diku ka ardhur një numri 55 i vizitave. E të lashe shëndetësor me të cilat sfidohen më së tepër me këtu në Medinë e Haxhin janë disa, por jo të zëshme.
ankesat nga dita e dytë janë shfaq infeksionet e traktit respirator, do të thonë kemi dhimbje fyti, ethe, temperaturë, rrjedhje të hundëve. Mande kemi edhe probleme për shkak që vazhdimisht shkojnë xhami, do të thonë gati 5 herë shkojnë brenda ditës. Kemi të lashe me lindimin e kombëve. Barnat e nevojshme janë blerë qysh në Kosovë, ndërsa ndonjë që duhet marrë këtu, sigurohet shpejt dhe pa problem. Haxhinjet nuk po ankohen. Pse jo ardhëm këtu kontrollu të mjeku, çka ke pasë? E kum pas gjakën e poshtë, që tash mirë është qyrë. E të nëjësën tjetër fyti? Fyti pa, po. Qysh, pse? Qa u po? Po kolke, po mlem ke fyti, që tash e kum pjo apat, që tash mirë jam. Sotit? 2-3 ditë. Jo, mi. Ajë sa tjetër? Jo, jo, vetë tensioni poshtë e kom pas, edhe ajo që tash mirë. Por dikush u ankua me gjithatë. Jo se nuk ju ofruan shërbime shëndetësore, por se la kujtesa për pak kohë. Azem Gashi harroi rrugën se ka herdhë në xhamin e pejgamberit, një natë kur e fali namazin e jacis këtu. Për pasoj, a i hungë. Në këshëm, kërë falë e jasin, dola të formë në shok, a i në merë, a i shokë kë si ma mjë të formë muë, për më njerë më hupi. E rëkëm në qëtë rruga njëna. Kështë është asë një të Kosovës sëshën. E qa që ndërët me të më përgoha, të ashtë ku do më shkune, ku do më najtone. Edhe qa që kësha mendim, të ashtë të najkon, e të flajt në gjamia, të flajt dikon. Kur u kthye në hotelin e tij, ai u gëzua fort. Atyre që e bashkuan me kosovarët u bëri një ofertë. Ai djali kanë punë ditë të tjera drejt me ton, çash u gëzua se po shin me edhe ndajtim edhe edhe këtë mëna. A ke po njëri kur hupën pa pasisht tash mirë, edhe e kam qush të dyrën pe azere më dhon në pore dëshëtranu. Kur të nxura qonte vetë dhe kemi dhon mu po pension më dhon, a ti ke mua. Kur kjo nuk bëri punë, ai vazhdoi. Po e kofa për dërë, ashtina mena, unë e më qëllim e ashtina mena, ashtia për në qaj, a në kofa. Po se dështë e jasë jonën, është nere, ka këshirë dhe dur erdhë në kofa për qofë, më pudhin në sytë, dur shkaj. Ajo që farin dodhin nuk i pengoj e zemi që për sëri të shkoj e të falet në gjamin e pejgamberit, si kur se cilit Kosovar tjetë. Namazi dhe gjithçka tjetër që bën gjatë 10 ditëve në Medinë ka bërë që kosovarët të ndihen fort më ndryshe se para ardhjes këtu. Unë pikë së pari vëtë tregoj kërë këmë hinë në bërë të gjamisë, kam hukë krejta, më hukë tanë për emociona. Tanë kërë këmë falë namazin e parë, së përdi që shme të respjegu, më kanë piku edhe lotë, se kërë këmë banë selam, së këmë besu që jam në gjamisë të Rasulullahi sa selam. Që është si rrenë dhikja, si shveton nga vërta. E krejt kjo, e ka bërë dashnorin të përjetoj rëndë largimin nga qyteti i profetit. Po vjen bile shumë diqysh si Ronë, si që i përshëm në këtë vend, akumëtën. Se mu më kam thonë ma erët që i Medinja është vend dimëshira, se akumëtën njerëzit janë të butë, është në vërtet qenë ka që ashtu, për djenë sigur ku të lëshën shpinë tonë dhe. Por kjoj haqji i ri nuk ka pse të mërzitet fort, atë dhe të tjerët po i pret diqka më e mirë. Shpesh neshtë, a është Medinja një para përgatitje për me fillu më njerë me haqë? Gjithë se si se po. Këte e vrejme dhe të haqjit e tonë, të cilët sa do pak i janë mësu me ambientin e këti vendi, i janë mësu e se si të gjinden, pak a shumë është një lehtësim për ta, qëndrimi në Medine e pastaj në Mekë. Para se të nisën për Mekë, haqjin do të thiren për një ligjerat të re, në të cilën do të flitet ekskluzivisht për udhën që po marrin dhe mënyrën si do të kryet haqji. Fillimisht, për ta do të këndohet diçka nga Kurani.
tjetër, do të flasë për mundësinë unike dhe privilegjin që këta haxhin patën të vinë në haxh këtë vit. Elhamdulillah, që i madhi Zot Xhelleshanuhu na mundsoi me ardhë në këtë tokë të shenjtë, me ardhë në këtë vend të shenjtë. Pra, a nuk është nderë? A nuk është privilegjë? Tërshani u flet haxhinve për çabën, krijimin e saj dhe obligimin e pa kompromis të të gjithë muslimanve që të kthehen ka ajo kur të falin namazin. Me laqet si pas verzioneve të historianëve islam, thuhet se i kanë vendosë kurs të melet e çabës. I Adem Alehi Selami e kanë ndërtu, verzionet tjera thojnë me laqet e kanë ndërtu, Ademi e ka ba të avafin, kështu që deri me tufanin e Nuhit Alehi Selam, Allah i madhruar e kanë ngritë këtë shtëpi në Bejtul Ma'mur në qjellat, në sferat qjellore dhe në të njëjtin drejtim ku është qabja, po e njëjta qabe është sferat qjellore të cilën e bajnë të avaf 70.000 me laqet që hinte edhe kur nuk thejnë ta. Mandej, ajt do t'u tregoj se çfarë në të vërtet është haxhi. Haxhi është me amsy një vendit caktum, me një jetë caktum, me veshje caktum, me ibadet caktum. Po sa që? Edhe këtu, haxhinve do t'u tregojt se kush e ka obligim të vinë në Mekë për ta kryer të pesin obligim në Islam. Kush e ka bëq? Muslimani, mas fari. Farz e ka muslimani. I moshëritur, i shnosh psikikisht edhe fizikisht. Edhe nëse rruga është e lirë. Nëse nuk ka pengesa. Ata që vinë kanë për të kryer disa detyra, të quajtura farze të haxhit, pa të cilat ai nuk numërohet si ibadet që kryhet vetëm për Zotin një. Farzet e haxhit janë niyeti me ihram, Arafati edhe tawafi rreth Shamës. Cilat do prej tyne, mos me konë, haqë nuk e kemi, tamam. Haqë ka edhe disa detyra tjera të cilat preferohen për t'u kryer e të cilat njën si vajgjibe. Vajgjibe dhe haqë, do thot, Safa merve, me vrapu, ku ka vrapu, Agjeria, zonja Agjere, për me kërku ujt për gjallin të Ismailin. I dyta qëndrimin mos dhe lefe, e treta gjujtja gurve, mena, e katërta rruarja e kokës apo shkurtimi i flokëve, edhe e pesta tawafi lam të vërsë. Krejt këto që i tha hoxha, duhet të kryen me një veshje të veçantë. Ajo quhet ihram dhe përbëhet prej dy pjesëve, të sipërmes dhe të poshtmes. Me veshjen e tij, një musliman i ndalon vetes disa gjëra. Bartja e tij do respektim të rrept të disa rregullave. Nuk pastru mënyrë detajzuar. Falë. Në shetullat edhe vendet. Me marë kosëll, më ulo krej. Qush marë në kosëll? E dyta, parfymosemi. E treta, ti falim ty reqate që ato do të nga tregojnë udhëhecat kur do të shkojmë atje në Dhul Kulejfe. Me bo një jetë për ihram, gjithësi që edhe për njërën e kryeris së haxhit. Dhe e katërta, me thonë telbijen. Telbija është me thonë lebejk, Allahume lebejk, që ju këto keni me mësu, duke shku për në Mekë gjatë rrugës 3-4 herë si ta përsërisim, keni më mësua dhe mos u bani marak për këtë punë hiç. Por ndalesat që i nënkupton ihrami nuk mbarojnë me kaq. Raportet nisin të bashkëshortëve. Që këto nuk bisedohet këtu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith thotë: "Men hajjal bayt, falam yafuth wa lam yafsuk, raja ka yawmin waladathu ummuhu." Ai i cili e kryn haxhin që shdohet, dhe gjatë kohës haxhit, nuk i afrohet pashortës, nuk ban delikte të rana, dhe nuk i shkel dispozitat dhe regullat e haxhit, është si kur hadi që e kalim dana. Dhe thot, pastrohet prej mëkateve, pastrohet prej gjunaheve. Por të kjo pjesë duhet patur pak kujdes. Po valoj mërek, mazi haxhi po t'i fshinke krejt gjunahet, hajtë një 50 vjetë, asë mësë banë namaz, asë mësë agjera, asë mësë banë punë të mira, mas 50 vjetë e gjoj 4.000 euro, edhe po t'i valë ka zotit që nëhet, ja. E kur bëhet fjalë për ihramin, haxhinve do t'u demonstrohet se si veshët a i. Fillimisht pjesa e poshtme. Dhe me onë që të formë haxhin në në djallë, edhe im nuk e lëshuem fort kurësht, që që një. Mundësisht, mos me lonë dikun ka një plomë, mi zotë komës.
se kë vetë zhdije që të poshtë. Apo në kuptoni? Dhe ma unë që të formë qështu, e bijem, edhe, kjole qështu, bedorin e majtë, apëshe? Kjole qështu. E lomë qëtu, edhe vim ka dole, kjole apëshe? Sa të duesh, apëshe? Sa të duesh është, edhe e s'gjene komën e atë, sa ti e shehti që mund është me jetës. Edhe me nga pap, ki e mundësi, apo në kuptoni? A? Apo shijet? Edhe që të formë, e lomë qështu pak, edhe e si e dhe, që të formë, që razi. Edhe hitë s'ka nevoj edhe rëbë me pos me pos. E pastaj, u tregohet edhe si veshët pjesa e si përme. Pjesa e tytë, kjo, në formë në qështu shka nazi. Qëra qështu aji, qëra pësheni. Kur të shkujmë në qabe, e hi e kom krajnë e djallë. Qështu e lomë. Në tavaf. Po, në tavaf kur shkujmë atje. Veç gjithë mund e si e se më zakur një qështu qështu aji. Edhe se lomë në li këtë qështu. Veç jë me tesha si kur në. Pa tesha, e shala për hajrë, jara mi. Femrat nuk veshin i hram, pasi vetë veshja normale që kanë, llogaritet si e tillë. Ato a kanë të ndaluar të vëjnë dorza në duar ose perçi në fytyrë. Për këto dhe gjithçka tjetër rreth haxhit, do t'u thuhet edhe atyre që janë tubuar në një ligjeratë të veçantë. Do të farzët e haxhit janë qëndrimi në Arafat edhe tawafi zia ifada që i thonë. Do të ditën e bajramit i cili bëhet. Po në qovë se nuk mundim ditën e bajramit, ditën e dytë ose në ditën e tretë. Këto dy janë farze, në qovë se nuk qëndrojmë në Arafat dhe nuk mundemi të bëjmë të avafin i fadat, herë haqi nuk i kemi të krymë. Këshillat nuk mungojnë edhe për qështje tjera, si qështë puna pastërtisë grave, të kësa ato e kryin të avafin. Femra duhet e jetë e pastër, si që cekëm edhe më lartë, që duhet e jetë e pastër nga menstruacionet. Se cila duhet të di këtë kohën, se kur e ka, në qovë se i bjen koha në këtë ditën e bajramit, tri dit e para, e lusim ata që të konsultohet me mjekën, që të përdorë parna, për arsye se nuk mund të ta bëjë tawafin në qovë se nuk është e pastër. Pavarësisht se nuk veshin ihram, atyre do të flitet për të dhe arsyet pse burrat duhet ta kenë atë. Burri i cili e zhvesh rrobat e tij dhe e vesh një lloj ihrami i bardh, ai ja përkujton qefinin, do thot. Ai i cili i hjek rrobat e tij, duhet të jetë sikurse edhe ai i cili i hjek mëkatet. Në fakt, koha për ta bartur këtë qefin ka ardhur. Veshja e tij po del të jetë punë jo fort e zorshme. Tashti, të gjithë haxhinët janë me ihram dhe po bëjnë gati valizhet për t'u nisur në Mekë. Urdhësit e kanë për detyrë të kontrollojnë nëse i kanë nëpër autobus të gjithë ata për të cilët duhet të kujdesen. Zejdi e të Kliçan, Eset Dema. Kur të konfirmohet se janë krejt, autobusët marrin ullë. Pas pak kohë, duhet ndalu në një vend të rëndësishëm, për të cilit nuk lejohet udhimi pa ihram. Ai quhet Mikat dhe për haxhin që mësuin Mekën nga Medina, ndodhet në vendin e quajtur Dhul Hulejfe. Për ndonjërin nga haxhinët që ende nuk e ka veshur ihramin, këtu është kufiri i fundit ku duhet ta vejë atë patjetër. Kur të zbresim, kemi më dalë në xhami, është vendi atë në xhami, për shkojmë së bashku të gjithë, është vend pak i përzim, është vend i zorshëm, ka korridore, e du të më shku bashk, më hynë gjami, mi falë dy reqate gjithë njoni vetëm, me njetë hiramit. Në Mikat, duhet të hynë të gjithë, dhe të bëjnë, ashtu sikur që këshiloj udhëhesi, duke falur dy reqate namaz, me njetë të ihramit. Të jetë kryer kjo obligim, duhet bërë njetin për haqë. Filimisht, ata që erdhen në këtu tim të shenjë për vete. Lebejk Allahumme. Lebejk Allahumme. Umreten. Umreten. Mutemet jan. Mutemet jan. Biha.
بها إلى الحج إلى الحج عن نفسي عن نفسي. Mandej, edhe ata që e bëjnë haxhin në emër të dikujt tjetër, si bedel. Lebejk Allahumme. Lebejk Allahumme. Umreten. Umreten. Mutemettian. Mutemettian. Biha. Biha. Ila al-hajj. Ila al-hajj. An. An. Muzliu. An, emrin ati, e thonin, në dhejt, edhe njëherë. Prej këti momenti, e gati gjatë gjithë kohës, haxhin të këshilohen të këndojnë të lbijen. Një lutje të cilën ishte udhëzuar ta bëjë edhe profeti Muhammed në haxhin lamtumirës. Lebejk Allahumma lebejk, lebejk la sharike leke lebejk, innal hamde wan ni'mete leke wal mulk la sharike leke. Të përgjigjem o Zot, të përgjigjem, ti je i pashoq. Vetëm ty të përgjigjem, falënderimi të takon vetëm ty. Të gjitha begatit dhe tërë pasuria e pushteti janë tuat, ti je i pashoq. Innal hamde wan ni'mete leke wal mulk la. Ky është kuptimi i lebejkës, e njohur ndryshe edhe si simbol i haxhit. Dhe pas disa orëve udhëtim, arrihet në Mekë. Vendin ku ndodhet çabja mund të identifikohet nga kjo kull me orë që ndodhet fare pranë shtëpisë së shenjt. Haxhinjët me njëherë do të shkojnë për të vendosur në hotel diku nja 40 minuta rrugë këmb larg nga Bejtullahu. Edhe këtu, si në Medinë, priten nga organizatorët kryesorë, se cili duhet vendosur në përdhomat e tyre. Krejt kjo punë ka ngarkesa, por është më lehtë se në Medinë. Ne kemi bërë përgatitjet maksimale dhe kemi bërë angazhimin e mbi 20 punëtorëve që ata t'ju ndihmojnë haxhive që në mënyrë të organizuar ti përcjellin haxhit nëpër katë dhe dhomat e tyre. Udhëhecit janë kujdesur që nëpër hall të vendosin vërejtjet praktike për haxhinjët. Kemi ba edhe lajmërimet në çdo këndë dhe çdo katë të hotelit për kohët e namazit, për kohët e ushqimit, për vendet, katët në cilat gjindet restorani, në cilat gjindet xhamia apo vendi për falje, në katin e cilit gjindet ekipi mjekësor. Gjëja e parë që duhet të bëjnë haxhinjët pasi të vendosen në hotel është kryerja e umres, si rregull e prerë haxhit të llojit temetu, të cilin ka zgjedhur ta zbatojë bashkia islame. Kjo nënkupton që më njëherë duhet shkuar në Çabe për të kryer tavafin dhe sajin. Kontakti i parë me shtëpinë e shenjtë, hyrja në të cilën rekomandohet të jetë nga dera Babu Salam, patjetër që është emocionues. Qysh në femini jëmë falë ma zyshit tim, Rahmet Post, dhe aty në nodën ku falke ka pas Çabën, dhe vërthet, ardhja ime këtu e ka një lidhë shmeri shumë të fort emocionale me femininin time. Kur e kum pas Çabën për herë të parë, kum pas emocionet veçanta. Më ka duke e madhe, kom pas mendimin që është adin pak ma vogël, kërë kom pa që është e madhe. Edhe, subhanallah, më kanë shkullat hera e parë për jetimet. Tavaf do të thot të ecurit rrëz shtëpisë së shenjë 7 herë. Para se të njësë kryere a këti obligimi, duhet bërë njeti, duke qenë me abdes. Rotullimi njësë nga një pike caktuar, në drejtim të gurit të zi që është në njërin nga 4 këndet e Çabes dhe përfundon në të njëtin vend. Shtëpia e shenjtë gjatë gjithë kohës duhet të mbetet në anën e majtë të haxhit. Gjatë ecjes është mirë të përmendet Zoti, të thuan dua dhe të bëhen lutje, duke mos harruar se krejt ky ibadet po bëhet për Allahun një. Kush mundet, bën mirë ta prek gurin e zi, që thuhet se ka zbritur nga xheneti e mundësisht edhe ta puth atë. Guri i zi, atëherë pa ta pas mundësi me puth edhe gurin e zi, u ka një përjetim shumë i veçantë, një guri i cili gjendet i vetmi në këtë dynjë. Një shenë për shenja gjenetit, e onë me puthat guri,
aty në kom pas taj buste pe i kamerit, lisem më buste së hafe dhe buste djetarve. Pe fundit dënjes, me ardhë me disë dënjeje, në qytetin ma djetë në botë, qytetin e pe i kamerve, në shpinë e Allahot, më saferi Allahot. Nëse kjo është e parrishme, që në të shumëtën e herave edhe është, mjafton përshëndetja me dorë, kur vjen paralel me të duke thënë Bismillah Allahu Ekber. Me dorën e gjathë, duhet përshëndetur edhe këndin e tretë të qabës gjatecis, që njëhet me emrin këndi Jemenit. Hapërimi prej ti deri të këndi i gurit të zi, duhet të shoqërohet me lutje drejtuar Zotit, për të dhuruar të mira në këtë botë, botën tjetër dhe për të ruajtur nga zjarri i xhenemit. Në tri rrotullimet e para, krau i djathtë duhet të jetë i zbuluar. Po ashtu, gjatë kësaj kohë është sevap të ecet më shpejt, ndërsa në katër rrethet e fundit, rekomandohet të ecet në mënyrë normale. Koha mesatare për të kryer ky obligim është rreth 40 minuta. Kur të jetë kryer tavafi, haxhinte kanë për obligim të falin 2 rekate namaz që janë vajib. Mirë është që kjo të bëhet pas makami Ibrahimit, që ndodhet afër Shabës. Më pas, rekomandohet të pijet ujë zemzemi, i cili ka burimin e obër të qabës. Në radhë është saj, që nënkupton të ecurit 7 herë nga Safa për në Merva, dy kodra të vogla që nuk janë larg Beitullahut, por që kanë një distancë prej rreth 370 metrave nga njëra tjetra. Edhe për këtë, bëhet njeti, ndërsa që gjatë ecjes thuhen lutje të caktuara me fokus, adhurimin e Allahut dhe kërkimin ndihmë vetëm nga ai. Ndërmjet dy kodrave, ka një distancë prej rreth 10 metra e cila duhet kaluar duke vrapuar, ndërsa pjesa tjetër e ecjes është normale. Haxhinjet kosovar i kanë kryer krejt këto detyra. Ne kemi shku atje, e kemi kry tavafin, e kemi kry sajin, kemi falë nga dy rekat namaz, te me kam Ibrahim, kemi pi ujt zemzemit, e falem edhe sabahin. Gjatë gjithë kohës, haxhinjt janë në ihram. Kjo veshje nuk duhet të largohet para se të shkurtohen flokët, një obligim tjetër i umres. Ata që janë lodhur këtë detyr mund ta bëjnë në hotel. Kushdo mund t'i heqë ato krejt. Bën edhe vetëm të shkurtohen. Me këtë rast, haxhiu lirohet nga ihrami dhe disa nga ndalesat e ti, por nuk duhet larguar nga Mekja e as nuk lejohen marrëdhëniet seksuale. Dhe ajo çfarë bëjnë derisa nisën për Arafat, është kënaqësia e qëndrimit në Mekë, që është qyteti më i rëndësishëm në Islam me rreth 1.500.000 banorë. Këtu ka lindur profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Por siç u shpjegua deri më tash, ky qytet më tepër se për gjithçka njihet për Kabën ku kryhet haxhi. Transmetohet se kjo shtëpi është krijuar nga Melekët, para krijimit të njeriu të parë, Ademit, i cili po ashtu e ka ribër atë, kur është shkatruar. Diçka të tillë ka bërë edhe profeti Ibrahim dhe djali i tij Ismaili, të cilit më pas i është thënë nga Zoti i tij të bëjë thirrje të njerëzit që të vizitojnë këtë shtëpi të shenjtë. Disa historian pretendojnë se qabi është ndërtuar 12 herë. Ajo është e gjatë 12.75 metra dhe ungrit me gurë, që jashtë janë lustruar, por jo edhe brenda. Muret janë të trasha 1 metër, ndërsa dhoma brenda është matur të jetë 9.13 metra. Shumica haxhive gjatë kësaj kohe, derisa të nisën për Mina Arafat, vinë këtu për t'u falur, duke ditur se sevapet i kanë 100.000 herë më të shumta. Për ata që zgjedhin të qëndrojnë në hotel, ofrohen shërbimet fetare me rregull, në çdo kohë namazi në një masjid. Allahu Akbar. Edhe këtu, për ushqimin e haxhinjve do të kujdesen kuzhinierët e njëjtë me ata në Medinë. Ato çfarë ofrohen nuk ndryshojnë shumë nga më herët. Biz burada, Allah'ın evinde, Mekke'de
Kosova hacılarına hizmet ediyoruz. Yemeklerini yapıyoruz. Tabi Osmanlı lezzeti ve kültürüne dayanarak lezzetlerimiz geçmişten bugüne kadar hala aynı şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi köftemiz var, fasulyemiz var, pirincimiz var. Efendime söyleyeyim, çok güzel çorba çeşitlerimiz var ve bugünkü çorba çeşidimiz ayranlı çorba. Yani epos këtë i ushqimi, udhëhesve tashu duhet të bëjnë plane për pjesën kryesore që është udhëtimi për në haxh. Kryeorganizatori ka mbledhur ata në një takim të gjatë për të shpjeguar se si janë procedurat. Unë kam përgatitur pak një koncept për cilin ne do të bisedoj. Krejt ka të bëjmë me marshutën që tash të na do të nismi do të darë nësam të kysmet prej hotelit që është marshuta Arafat, pastaj Arafat Muzdelife, pastaj Muzdelife Mina dhe Mina Hotel. Për në Arafat do të udhëtohet në 3 grupe me nga 6-7 autobus ose më tepër. Transporti i kosovarëve është një ndërmarrje jo e lehtë, pasi që agjint, sidomos ata të moshuarit, mund të ngatrohen. Nuk du panik, ju duhet të keni tjeri kujdesur me agjint se si punani. Sepse du t'ja sfigojmë se gjithë abonesat jënë të mundshme. Sepse çdo haxhi tash fillon levizjen për në Arafat. Para se të bëhet nisja, rekomandohet kujdes dhe kontrol maksimal ndaj haxhinëve. Po ne do t'jem kontakt me udhëheca, jo haxhit mos mi trazu. Sepse ata e trazohen edhe fillojnë me levizje, me nëjtë bloku liftat dhe me shtrype. Mos mi leju, ju t'ju lutëm momentin që i zbrit një haxhit. Të autobusat poshtë, të hotel, në hallë, të hyrë atelit, një duhet të kthehet t'i kontrolloj dhomën. E krye kujdesari ka bërë gati edhe një skicë të vogël se si do të duket vendi ku do të rrinë kosovarët. Kur krejt këto janë sqaruar, mësyet në Arafat. Udhëtimi bëhet në mbrëmjen e natës së 8 të muajit Dhulhijhe sipas kalendarit fetar, ose një natë para natës së Kurban Bajramit, siç do ta kuptojnë më lehtë kosovarët. Haxhinjët tashmë kanë veshur ihramet, kanë falur 2 rekate sunet për të dhe kanë hypur në autobus. Të parat që nisën janë Prishtina, Podujeva, Obiliqi dhe Mitrovica. Këshillat nuk mungojnë as në këto momente. Për deri sa ne jemi ihrame, edhe kemi veshur ihramen, kemi bën jetë haxhin, ma nuk guxoni me përdor parfume, me përdor vazelina për lyre kur ku ta diunë. Lebejk Allahumma haxhen lebejk, lebejk Allahumma haxhen lebejk. Dhe filloni tash, filloni me përdor telbijen. Dhe kështu do të ndodhë. Gjatë gjithë rrugës rreth 25 km deri në Arafat, që mund të zgjas nga 1 deri në 2-3 orë, këndohen telbijet. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Është synet që kush mundet të shkojë dhe të kaloj natën ndërmjet datave 8 dhe 9 të muajit Dhulhijhe në luginën e Minas, por me qenë se ajo është e vogël dhe ngushtë, nuk i zë krejt haxhinjt. Pjesa dërmuese e tyre shkojnë direkt në Arafat. Qëndrimi në Arafat është njëra prej 3 shtyllave kryesore të haxhit, bashkë me ihramin dhe tavafin, dhe poshtë se një haxhi nuk vjen të qëndroj këtu, nga mesdita deri në perëndim të diellit, ai nuk e ka kryer këtë obligim. Dhe duhet pasur shumë kujdes që qëndrimi i tij të jetë brenda kufirit të rrafshnaltës së Arafatit, përndryshe mbetja jashtë vijave kufizuese nuk numërohet si qëndrim në Arafat. Për këtë, organizatorët arab janë kujdesur që të vënë shenja të qarta që tregojnë se nga ku fillon Arafati. Kosovarët tashmë janë të sigurt se janë brenda zonës dhe ata zbresin të vendit caktuar për ta. Për çdo rast, janë vënë edhe flamujt që të mos ngatrohen shatoret. Me qenë se kanë ardhur më herët se mesdita, në tenda kalohet një pjesë e natës. Gjumi nuk është indaluar dhe meshku që janë në ihram gjatë gjithë kohës duhet pasur kujdes që të mos u zbulohen pjesët e turshme të trupit. Këmbët dhe koka nuk guxojnë të jenë të mbuluara në asnjë mënyrë. Gjatë gjithë kohës ndalohet gjuetia, këputja e bimve dhe mbytja e insekteve. Pjesa më e mirë për të qëndruar në Arafat është ajo që njihet si kodra mëshirës, e që është kjo. Në fakt, si pas mësimeve të fesë, ky është vendi ku pejgamberi i parë Ademi a.s. u takua me gruan e ti, shumë vjetë pasi u përzu nga parajsa në tokë.
Arafati është edhe vendi ku profeti Muhammed mbajte atë që njihet si hutbeja e tij lamtumirëse, që llogaritet si njëra nga ligjëratat e tij më frymëzuese. Është fort e rekomanduarshme që gjatë gjithë kohës së qëndrimit në Arafat të ngriten duart lart duke bërë dua lutjet e Zotit, gjithmonë i kthyer në drejtim të kibles. Duke qenë se është vapë e madhe dhe këtu ka shumë njerëz, organizatorët janë kujdesur që në Arafat të sjellin ujë. Janë sjellë edhe mjekër. Është shtuar edhe vëmendja për sigurinë e pelegrimëve. Pavarësisht se është kohë për lutje, namazin nuk duhet lënë. Por ai bëhet i shkurtuar, në fakt i bashkuar. Dreka e Kindia falen njëra pas tjetrës. Së pari falet dreka me imam miftin e Kosovës. Allahu Akbar. Por vetëm me dy rekate. Assalamu alaikum wa rahmetullah. Assalamu alaikum wa rahmetullah. Me njerë falet edhe farzi i Kindis. Edhe ky namaz si ai drekës shkurtohet me vetëm dy rekate. Kur kjo të ketë përfunduar, vjen ligjërata miftiut, një praktikë kjo që bashkia islame ka ndjekur pothuajse gjatë gjithë kohës sa ka organizuar haxhin. Ai do të flasë për dhuratën e madhe që Zoti u dha besimtarve të cilët ndodhen në Mekë, përkatësisht në Arafat. Allahu xhaleshanu na bëri të mundshme neve që ne të jemi sot bashkarisht në rafnaltën e Arafatit. Dhe kjo sigurisht që është një privilegj, është një dhunti prej të madhit Zot Xheleshanu, është një hedije, apo hedija me madhe që i madhi Zot Xheleshanu i jep edhe një besimtar. Më pas, në ligjeratën e miftiut do të flitet edhe për Kuranin dhe Islamin, feje cila si pas ti do të ekzistoj deri në ditën e kiametit. Kështu do të jetë edhe për shumicën e Kosovarëve. E kemi pranuar Islamin fe, tash në shumicë absolute që 600 e sa vjetë. Fal, ardhje së Osmanlive në trojet tona, dhe ne tash e 620 e sa vjetë i përkasim besimit Islam. Dhe kështu do të vazhdojmë deri në kiamet. E miftiu nuk e la më kaqë, teksa fliste për Islamin e Shqiptarve. Kemi përgjegjësi edhe për besimtare që i kemi për rreth neve, nga se numerikisht jemi më së shumti. Zëri jonë do të jetë zë, prej cili duhet të buron Islami i mirë fillt në raport edhe me Evropën ku ne jetojmë. Në këtë vend të shenjtë, ai zgjodhi të ligjëroj edhe për besimin dhe për përkatësinë etnike të Kosovarëve. Pra autokton nuk jemi të ardhur, po jemi aty, aty Allah i na ka krijuar. Aty do të jetojmë, aty do të haruajmë identitetin ton kombëtar edhe fetar. Nuk do të lojmë aske të prek në këto dy çështje, po që se prek në to, atëherë sigurisht që ne do të jemi në gjendje të bëjmë edhe të sakrifikohemi, po që se e lyp nevoja. Trnava është i bindur se në mesin e shqiptarëve musliman ka besimtar që Zotin nuk ja kthen lutje. Unë thell jam i bindur se në mesin ton. Kjo duket se emocionoi atë fort. Ne lusim Zotin Xheleshanu që lutjet e plegjve të anti pranoj. Ato i kanë lutjet ma fisnike, ma bujare. Duke qenë në një gjendje të tillë shpirtërore dhe duke ditur se ndodhet në Arafat, vendin e vetëm ku është i garantuar pranimi lutjes, ai bëri një dua të veçantë. Elusim Allahun Xheleshanu që mbulesa të jetë prezente në përshkolla tona. Elusim Allahun Xheleshanu që së shpejti të ngrisim shkolla, qerdhe, ku do të tukuan fëmi tanë. Pos duas individuale të miftijut, rendi në Arafat e do që të bëhet edhe duaja kolektive. O Allah,
letësoja rrugën këtyre haxhive. O fuqi plot, mundësoja këtyre haxhive kryen e ceremonive të haxhit, tavafin e shtëpis sate në Safa e Merva, qëndrimin në Arefat, në Muzdelife e Mine. Duaja është më e gjatë se kaq. O Allah, bëje këtë haqë timin të vërtet dhe mos e shëndëro në lakmi për prestigjë dhe me marremër. Prandaj edhe ne që po e kryjmë këtë haqëllëk, Zotin në abot Kabul dhe të gjithë besimtarët që nuk kanë ardhur bos Zotin Kabul që të vinë. Kur të jetë kryer duaja, haqëjmëve u shërbeja dreka. Për ta, është sjellë pulë ngrohtë e nuk mungojnë as pijet e ftohta. Në fakt, ajo çfarë gjetë në Arafat duket se ka habitur haqëjnjët. Kom prit një shkretin, kom prit një zalë, kështë këtu kom gjeti vend të regullum, të urbanizum kushte fushore, impresionet jënë shumë të mira, shumë të thella, ku kërku i si pengën. Ta shëshkoa për dua dhe lutje, deri në perëndim të djelit. Haxhinjët e shfrytëzojnë këtë mundësi maksimalisht. Ky vend dhe pikrisht kjo kohë është më e mira dhe më e vlefshmja për lutje. Jemi duke bërë lutë do, që Allah nuk e këtë ndohet në këtë ditë Arafatit ndrapa. Qëfar do është pa bëndi? Po në bitë gjitha, spari për vetën, për familjen, farefisin, adhem, këmbin, gjithë musliman për gjithësin për. Por ka një lutje që të gjithë këtu në Arafat e bëjmë për vete, ajo lidhet me gjenetin. Doja me madhe që është, për mua që është me men që ati, ishala që të jemë banorin gjenetit, ishala. Për këtë dyje, për këtë bëhet, nuk janë të vleshme asë një sendë, që mi lutë Allahit, vetëm janë lutje, me vleshme që nëse donë Allahit më pranua, inshallah ti jenë banër gjenetit. Lutjen ma shpesht, edhe kërkesa imi ma shpesht është, e shpesht është dhëtë shpërblem me gjenet. Një tende veçantë këtu të vendi Kosovës është rezervuar për gratë, edhe ato po bëjnë shumë lutje e dua. Do njëra prej tyre po lezona dhe Kur'an. Në Arafat, elhamdulillah, po njëna shumë mirë, jena lutë të nditën, këna falë në file, këna ledzu Kur'an, qështu, ka lutë ditë asë atëri qëtu. Qa e lutë, apëna në zëna e sajnë? Jumë lutë për familje, për më në falë zotë i gabimet, me të të në qështu renë. Edhe Rabia ka rezervuar kohë këtu në Arafat që të lutët për më të afërmit e saj. Edhe këmë ledzu Jasina, që ta shi pesti, Jasin që për ledzej sëtë. Për kanë për ledzën Jasina? Kënova për babën, për nonën, për shokën, për migjen, për vjehrën tem, që ta shi për ledzej për momentin për vit. Kjo dhe kosovarët e tjerë duhet të largohen nga Arafati sa po të përëndoj djeli. Stacioni i radhës është Muzdelife, një vend në të cilin profeti ka kaluar natën për të pushuar rrugës e ti për në Mina, gjatë haqjit të ti i Lamtumirës. Se cili agji duhet të vijë dhe të qëndroj këtu deri në lindjen e djelit, mëngjesin e nesërm. Për jashtim bëjnë të moshuarit, gratë dhe fëmijet, të cilët mund të lënë Muzdelifën sa po të ketë kaluar mesnata. Shumë prej tyre tashme janë këndej pari. Për dalim nga Arafati, këtu kushtet janë më të zërshme. Nuk ka tenda e as tepi dhe agjin duhet të kalojnë natën në tokë të thatë e qiell të hapur. Në këtë vend falen gjitur namazi akshamit normal dhe jacija shkurtuar në vetëm 2 rekate. Në mënyrë individuale më pas falet edhe namazi i vitrit. Muzdelife është vendi ku haxhin bledhin guralecët të cilët duhet të hedhen në Mina të nesërmën që i bie të jetë edhe jeta dite e Dhulhijhës ose ajo që njihet si dita Kurban Bajramit. Ata nuk duhet të jenë të mdhenjë, se cili haxhi duhet t'i gjejë nga 49 të tillë. Muzdelife nuk është një vend ku lutja ka bleftën e Arafatit, por me gjitha të, haxhinve u rekomandohet të bëjnë dua dhe të kërkojnë mëshire falje nëse duan. Për Zotin, shnet, bereqet, dashamirësi, urësi, selam këtë Kosovës, Kosovë për nofsh, ishë dhe në mod ma shumë. Kur të kemë përfunduar me gurët, haxhinët mund të flenë nëse duan deri para se të linë djeli. Brenda kufive të Muzdelifas, duhet falur edhe namazi sabah dhe me njëherë mësyet Mina. Nëse nuk ka autobus, rruga bëhet këmbë. Në disa pjesë duhet e ecur më shpejt, e në disa me tempo normale. Gjatë gjithë kohës rekomandohet të thuhet telbia.
Cakuj të gjithë këtyre udhëtarve është Akabe, apo shejtani i madh, që njihet si vendi ku profeti Ibrahim u ballafaqua me shejtanin, derisa po donte të kryente një premtim që i kishte dhënë Zoti të tij për të bërë kurban djalin Ismailin. Këtu, arrihet pas gati 2 orëve ecin nga Muzdalife. Kush u thon me autobus, vjen më shpejt. Xhamarat quhet pjesa në Akabe ku duhet të vinë të gjithë. Shenja tregojnë se ka duhet shkuar aty. Ajo çfarë duhet bërë këtu është hedhja e gurve. Ky obligim kryhet pasi të ketë lindur dielli, në fakt pasi të jetë falur namazi Kurban Bajrami, sepse kjo kohë në fakt është tamam dita e Kurban Bajrami. Këtu e hedhën 7 guralec që ishin mbledhur në Muzdalife. Ata kapën me gishtin e madh dhe atë tregues dhe për secilin gjuajtje duhet thënë Bismillah Allahu Ekber. Duhet patur kujdes që gjatë gjithë kohës sa hedhën gurët, kibla të mbetet në krahun e djathtë. Në ditën e Kurban Bajramit, hedhën vetëm 7 gurë në xhamarat, duke pasur në mendje largimin nga mëkatet dhe haramet. Për shkak të numrit të madh të njerëzve, rekomandohet ecje kujdesshme, pavarësisht që organizatorët kanë rregulluar në mas të madhe këtë vend. Në fakt, disa herë në të kaluarën, këtu kanë vdekur shumë njerëz, për shkak të lëvizjes dhe dëshirës për të kryer sa më parë më shpejt ritualin e hedhjes së gurëve. Më pas, haxhinjët dalin nga këtu. Ata që janë me miliona, mësyn Mekën. Obligimi i radhës që i pret, është qethja ose ruarja e flokëve. Berberët privat tashmë kanë hapur dyqanet e tyre fiktive në afërsi të xhamaratit, por ka shumë të tillë që e kryjnë këtë punë vullnetarisht. Disa haxhinj këtë punë e kryejnë vetë. Ruajtja është më e preferuar se sa qethja. Pas qëndrimit në Arafat, buajtjes në Muzdalife dhe hedhjes së shejtanit me gur, obligimi tjetër që duhet ta kryej patjetër secili haxhi është shkurtimi i plagëve. Në fakt, ruarja e tyre totale është shumë më tepër e preferuar se sa shkurtimi. Pasi të kenë hedhur gurët dhe të kenë shkurtuar ose ruar flokët, haxhinjët duhet të therrin kurbanët. Kjo punë bëhet diku tjetër dhe kosovarët nuk e shohin mënyrën se si sakrifikohen kafshët që janë zgjedhur në emrin e tyre. Haxhinjëve u ka mbetur edhe një obligim i madh për ta kryer në mënyrë që ata të kompletojnë misionin për të cilin erdhën në Mekë. Ai është tavafi kryesor, që siç është thënë edhe më herët, nënkupton sjelljen 7 herë rreth Çabës. Kryerja e tij sa më parë është më mirë, se u mundson haxhinjëve të lirohen nga obligimet dhe ndalesat e ihramit. Por duke qenë se të gjithë e mësuin atë, kjo deltehet punë zoshme dhe dikush mund ta shtyjë pak më vonë në mënyrë që të pushojë nga lodhja e Arafatit, Muzdalifes dhe Minas. Hyna mrena në Çabën, në rrethin e Çabës, ishte shumë kalablak i madh, ishte jashtëzakonisht i madh. Fillova tavafin e parë, të hy mrena dhe ju kum afrua afër Çabës, po me mund shumë të madh, se duhet njeriu që mos të shtyjë kërkon, mos të lëndon, as kërkon edhe të avytet afër gurit atje. E bona të vafin veti 4 shok, mund di balashtë, jashtëzakonisht, dullëm e bomë dhe sajnë, e falim sabajnë, thiri o zoni sabajnë, e falim sabajnë, jashtë të jarit. Po dikun une, po të thëmë të drejten, une kryi të vafin shpejt. Dikun ka 45 minuta po. Fari Mustafa me ze priti momentin kur unis për ta kryer të vafin rrëth Çabës, pavarësisht se dinte se nuk do ta ketë të lehtë. Me vëllet edhe me qef, edhe për të këmbo të keqis pashkeli. Kina shkue edhe kina bo të vafin, po një ore tepere. Po, a? Po, se unim pon edhe me grue edhe me një qik, e të një pak ma javash pak, e veç i da kapitë dhe hoqë edhe gjimoti i kogja ka la blakin konë. Por qëfar mendojnë agjinte moshuar, tek sa silën 7 rrëdhë shtëpisë së shenjtë. Vëllaj, me nesh nga veç që është Zoti, isha Allah nga i falë gabimit e gjenohet e të atot përparshme, të atot jetës 70 vjetë që i këmë pasë jetë në atë vend lindjen teme. Kur që osë mendojsh nga veç, i lumi Zotë, falim i ndërë, që aty lebejk, Allah, me lebejk, veç këndojshmi. So ishin të shpija me trojnë në menë, së po të vike në menë, për kalla vëllokit të shpija heqë. Asë për e vladë, asë për kërkon. Pas të vafit, haxhinjët kanë falur 2 rekate prapa vendit ku janë shenjët e këmbëve të profetit Ibrahim dhe më pas kryejnë sajin apo ecin ndërmjet kodrave Safa dhe Merve 7 herë.
Kur këto të jenë përfunduar, haxhinjet kthehen në hotel për të shijuar drekë darkë me mish kurbani. Ka dy ditë që ata nuk kanë ngrënë ushqime të qullshme dhe të ngrohta, që vinë direkt nga kuzhina duke qenë se ishin Arafat, Muzdalife dhe Mina. Sot këpë hona mish kurbani, eloj, që ka në qove, që cilit që u munua, ka orë, ja vozë zuti, ka bunë. Qabën. A është ma në rrush ushtimi këtu se të na, a është në gjash o ma? Shumë mirë, dhe ja nuk o punë a dhe kjo, që ka hanë, i stonë bëllë mirë. Orez, kompira, mishë, pasol, krejt, të na. Në fakt, ushqimi në Mekë po u pëlqen haxhinjve më tepër se ai në Medinë. Unë e hasë mirë, nuk ka faj kur që shamë të bëshin, nuk është e knashme. Nuk e po për të tërë së në ashtë i njëtë, amo për shumë mitën, po është e valishme. E valishme është. Se për të është e knashme? Po tash po mendoj, njësto erëna nuk po mundëm të ushqimit një përbalue. A ma mirë u konë këtu, anë Medinë ushqime? Nuk di që me këtu në atje nuk o keq, po këtu më duke se pak ma mirë. Të nesërmën, duhet shkuar për sëri në Mina për të hedhur gurë, një rrugë që edhe mund të jetë më e zëshme për të kaluar se ato të më hershme, për shkak të numërit të madhë të agjimve. Për dalim nga një ditë më parë që u gjuajtëm vetëm një herë, tashti duhet të hedhën tri herë. Në atë që njëtë si gjamarati i parë, hedhën 7, duke thëmë për se cilin, Bismillah, Allahu Ekber. Njëtë veprohet edhe të i dyti. Nuk ka për jashtim, as të i treti. Agjin të dim se po i hedhën krejt këta gurë. Nga shpirti, mendja dhe thellësia e shpirtit tim, vërtet si kom pas emocione të veçanta, edhe në gurët e parë, edhe dytë, edhe tretë. Sepse e thojnë dietarët që Ibrahimi alayhi selam ka gjujt shejtanin lej lanet. Para prakisht atë çkon mendja te Ibrahimi alayhi selam kur e ka sakrifikuar djalin e tij për kurban, edhe kur shejtani mallkum ka dashur ta mashtrojë Ibrahimin se gjoja se kjo është veç iluzion jot që ke pa ëndër, atë e një një farë ndjenje që është vendi mallkimit shejtanit. Se shejtani ka dashur ta mashtrojë Ibrahimin alayhis salam. Në Mina shkohet edhe ditën e ardhshme duke kryer saksisht të njëjtat procedura sikur 24 orë më parë. Kështu bëhet duke ndjekur me përpikmëri traditën profetike të Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Ti automatikisht e din se mundohesh ta vre ti dish mashtrimet e shejtanit dhe të dish se ai është armik i përbetuar i njerëzit dhe se ti e ke vendos një herë për gjithmonë që të largohesh nga çitjet e tina dhe që të ndryshosh pasi që ke ardhur në haxh. Këto detyrime me të cilat janë ngarkuar haxhinjet i bëjnë ata të ndjejnë lodhje, por krejt janë sakrifica që ja vlejnë. Ne kemi një lloj xhihadi në haxh. Haxh dhe me thonë sakrifis, haxh dhe me thonë lodhje, haxh dhe me thonë mundim. Gjitha këto punë janë mëna 24 orëve. Qëndrimi në Mekë, ku përfshirë shkurja ditë përdiqme në Bejtullah, mandej qëndrimi në Arafat, udhimi për në Muzdalifa dhe nga këtu në Mina, e më pas në hotel, në qytet, ka bërë që haxhinjt të kërkojnë ndihmën e mjeku. Gjatë gjithë kohës, ata janë sfiduar nga një moti nxehtë me diell. Kryesisht ankesat pacientët kanë koll, ethe, temperaturë, dhimbje të nyjeve. Në shumicën e raste kemi edhe lëndimeve për shkak të frekuencës së ecin shumë gjatë. Temperaturat e nalta, dhimbje koke kështu në përgjithësi. Por ka haxhinj që nuk duan t'ia dinë për lodhi, edhe pse janë krejtësisht të lirë nga obligimet, ata nuk janë ndalin vetës zorit. Duke ditur se afër ka një vend shumë të veçantë, një grup i tyre më synë atë. Në majtë të kësaj bjeshke, ka diçka që ndryshoi historinë e njerëzimit. Në fakt, ky është vendi ku lindi Islami. Shkuari atje nuk është krejtë lehtë, duhet ecur të paktën një orë përpjet në temperaturë mbi 40 gradë Celsius dhe dielli gjatë gjithë kohës të ndodhet mikok. Por ja vlen. Në majtë të bjeshkës, ata do të gjejnë shpellën Hira, vendin në të cilin nisi zbritja e Kuranit në qiell e më pas në tokë. Ky është vendi të cilin profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, preferonte të rrinte kur donte të meditonte.
Ishte nata e kadrit e muajit Ramazan të vitit 60, kur në këtë shpill, në një bjeshk e cila ndodhët në periferit e Mekës, nisi zbres Koranin tokë. Ikre ishte njëri nga 5 ajetet e para që i zbretën pejgamberit Muhammed atë natë në këtë vend nga Zoti. Pasi i kishin zbritur ajetet e para, profeti kishte mësyr me frikën në palc shtëpinë e tij në Mekë për t'i treguar gruas së tij Hatixhës çfarë i kishte ndodhur. Nga ky moment e deri në vdekjen e tij 23 vjet më pas, ai nuk u ndal duke thirrë në Islam. Suksesi, pavarësisht vështirësive, ishte i garantuar. Feja që ai e proklamoi pasohet sot nga më tepër se 1 miliard e 200 milion njerëz në botë. Dhe fjala e Zotit, Kurani, që u transmetua nëpërmjet tij në këtë botë, lexohet me kënaqësi edhe nga shqiptarët. Diçka të tillë po bën edhe Hoxh Xhelal Kaçaniku që i shërben Islamit si një imam në Gjermani. Ai ka ardhur në Haxh me xhamatin e tij nga ky vend i Evropës, por nuk mundi të kthehet pa vizituar kosovarët e tij. Kjo në fakt është kënaqësia e fundit që përjetojnë haxhin në Mekë, pasi ta kanë kryer edhe tavafin lamtumirës në Qabe, në mënyrën e njëjtë, sikur që i kryen dy të parët, veprim ky, pas të cilit ata nuk mund të shkojnë më në Bejtullah. Tashti, ata duhet të bëhen gati për t'u kthyer në shtëpitë e tyre. Kum pa mendu këtë, ti qysh në ryshi ma fështire, qysh e kanë tregu për para, është zërë me bo tavafet, është zërë me udhëtue, a mua më ka pëlqyer ky udhëtim, më ka pëlqyer edhe tavafet, edhe xhamit ku jemi kon, prej gëzimit edhe një herë ja kum nisë edhe kum kaj që i marrë këtë dhej edhe këtë vend këtu, se kum anë rrun ashta ma heret që muj me orë. Hyseni e ka ndërmend që sa po të kthehet në shtëpi të thot diçka familjarve, por edhe miqve të tjerë. Une kur qkaj do më jo thonë krejt trive, qaj që ka mundësi me orë sa ma i ri këtu. Mas pari djemë vetëmi, edhe për mes telefonit ju kom thonë, ju pregatit në tashti me orë dhe me vizitu këtë ven. Dhe ata që do të vinë këtu, nuk do të mërzite. Në vend të tjera kur kam shku në një vizit, apo mja shtetit qoftë, apo qoftë në një qytet tjetër të Kosovës, me njëherë kam di mungesën e familjes, posaçërisht fëmijëve, ndërsa për dallim prej asaj këtu gjatë kohën sa qëndrum në vizitet e vendeve të shejta, kjo mërzi, apo ky mall për familjen nuk ekziston të fare. Dhe përkundër asaj do të po të zgjaste edhe më shumë kjo vizit, ne do të ishim në gjendje që të qëndronim. Haxhin do të kthejmë familjeve të tyre për pak orë. 3 javët e qëndrimit shkuan shpejt. Në vendin e tyre, ata do të shihen ndryshe. Ne pa dyshim se shpresojmë se me kryerjen e haxhit, ne jemi ngritë në një stand apo në një shkallë më të lartë të morale dhe thjesht e kemi kryer një kurs apo një shkollë morale e cila do të ndikojë në vetveten tonë, në personalitetin tonë edhe njëkohësisht shpresojmë që me këtë haxh të kryer ne do të mundohemi që të ndikojmë dhe të përcjellim mesazhet e vendeve të shenjta edhe në Kosovë të njerëzit e tjerë. Nga Meka, haxhin do të shkojnë me autobus për në gjetë, nga këtu do të fluturohet me aeroplan direkt për Prishtinë. Para se të hipin autobus për në aeroport, udhëhecit kontrollojnë edhe njerë nëse të gjithë janë këtu. Sa lish zeka? Samir Ahmeti u shkuve? Shaib Kuleta? Rruga deri në Gjeda do të disa orë. Pothuajse kaq kohë duhet pritur edhe në aeroport para se aeroplani të niset. Ndokush, i thot miru pafshim asaj që po lë pas me besimin se do të vi prap. Të tjerët, që nuk kanë shpresat të tila, mbase endi në përmendje një shpreje tjetër, teksa aeroplani po humbet në qjellë. Lamtumir vendet të shenjta.
ata tashmë mund të shkojnë te Zoti i tyre, me shpresë se pas haxhit të pranuar janë të pastër nga gjunahet, si ditën kur i lindi nëna.